atëherë hidromasazhi nun, lavastovile nun, frigoriferi nun, sobe nun, shumë mirë. Mirë, edhe fshesën me korrent, vetëm e letë fligjë. Ua, sa mirë, edhe fshesën me korrent si janë blerë në të njëjtën ditë, janë kompleta. Zot, o, zot, unë po marrë fshesën e meri mangave, vetëm letë fligjumë. Ua, mirë edhe sfingjerin e enëve, ta kam falur. Oh, edhe mos më thuaj që jam dorë shtrënguar. Kush tha, me këtë sfingjerin e enëve më shpëtove jetën, tani po që... Tani po që jam një burr i lirë. Për veglat e rojes nuk besoj se ke ndonjë pretendim, eh? Jo, jo, nuk kam, sepse ato nuk janë, më i kam hedhur. Qa? Ke hedhur veglat e mia të rojes? 100 euro makin roje e ke hedhur? Po ti vetë se nuk do të ruaj më. Po, unë nuk thash nuk do ruaj më, unë thash nuk e ruaj më për tymi. Po pra, e ku është ndryshimi këtu? E ku ta kuptosh ti ndryshimin, Meri? Ti nuk e kupton se je bjonde, e kupton? Shumë mirë që jam bjonde, e ëmbël e mirë, shumë e mirë. Mos e kisha ofendim ti këtë? Tavolinën do ta marr unë. Çfarë tavolinë? Edhe karriket. I kam zgjedh vetë do ti marr vetë, të kujtohet besoj. Si s'më kujtohet, edhe tavolinën po ta pyes s'i kujtohet. Nejtëm deri në orën 12 natës, futen zirë nga dyqani, se s'të mbushej mendja. Humorin mbaj e ti, ironin mbaj e ti, enët mbaj ti, të dhash qitha të gjëra. Doma, ha, qa doma, qa doma, qa doma? Doa gjumë! Disqet për i marun. Disqet? Po, disqet për muzik. Ku ke një gjune jërë muzik ti me? Ua, po në supermarket vetë muzika. Po, unë kur të të gjoj muzik, që do të gjoj muzik? Bjeri pjatave me luge dhe të kërcen dragana mbi koltuk. U bjeri dragana mbi koltuk, si ishte kjo? I vendos pjatat edhe bi e këshu, digi digi ding edhe dragana të kërcen mbi koltuk. Ta lava, do me thëmë. Në regull, në shqyqyr që kemi dy televizora dhe zbesoj që të zihemi për to, atët salonit do e marun. Po pse më këto do marun, bardhe zinë që kap vetëm të vëshën? Se mi si duke të vëshëj, aty 50 vjetë të vëshëj ka parë ti, o të më, të atë e të tërë. Ha, pastaj, unë jam e veçantë. I e veçantë, e di se je bjonde, përëndaj. Faleminderit. Shumë mirë. Qa kemi të shi për të ndarë? Shtu dhe krevatin. Krevatin. Krevatin mbaje... Televizorin njerë, pritjerë, pritjerë. Televizorin me njyra do të marë unë. Po pra, mere, mere, dakord. Gjithmonë e kam u rryer televizorin. Sepse ti shikoj e futbol në vënd që ti vje gruas vërdal. Gruas? Shiko, se unë jam burë. Unë asë një ermi disë futbolit dhe një gruaje nuk kam vendosur futbolin për gruan. Nuk ka qëlluar që i të keshqen ti, ajo gruaja, ka qërë një tjetër, po së shfajim kë. Aba ja, unë vjen keshë, që, mua dhe. Krevatin baje atëherë, me që unë nuk kam asë një kujtim aty. Ske kujtim ti ke kë krevat? Po, nuk kam. Po, unë që kam bërë ka gjvite martesë? Po normal që s'kemi kujtime në krevat, sepse kemi fjetur gjithë jetën treshe, unë ti dhe qeni. Shpirti mamit, tëri mamit, më raf të pika sa më kam armali për të. U tëri babit shqyqyr që ke ngordhur se po t'ishe gjallë, do të ndanim për gjysëm, do të ndanim. Si do të ndanim? Qeni do t'ishte imi, vetëm imi, qeni. Jam dakord, qenin mere ti, edhe pas vdekjes. Unë po marë komodinën, do lapin, abazhurët, me që janë set me krevatin dhe me dhomën e gjumin. Oh, mere dhe bojën e mureve atëhere. Edhe të thash atëhere, kur u martuam, ti blejmë veç e veç mobiljet se mund të vinë një ditë që edhe mund të ndajemi, jo ti. Po pra, do blinim dhomë gjumi me krevat marinari. Interesante do ishte. Shumira të... Me që atë bojën e murit mba e ti, me që e ke zjedur ti. Pa tjetër që unë do të marë bojën e murit edhe makinën bashkë. Jo, jo, meri makinën, jo. Për të mire në gjithë këtyre njerëzve që qarkullojnë në për Tiranë, për të mire në gjithë kalimtareve, lulishteve, dyqaneve që janë për trotuare, jo makinën, jo, ti jo makinën. Prapë kalove në ofendima? Jo. Qa kej me mua? Të gjitha ta që i kam shty, për asë një nuk ka vdekur. Normalë, normalë që s'ka vdekur, se ka qenë karta ime e kreditit që i ka trajtuar në klinikat më të mira, Meri. Apo arrove peticionin që bën banorët e lagjes? Asë njëherë nuk e kam kuptuar pse e kanë bërë atë peticion. E pra, se je bjonde, Meri, prandaj. Ndo shta nga që i japë shumë mirë makinës edhe më urejnë. Po, bile nga që i japë shumë mirë makinës edhe gjdo më njësë kur qoheshin gjenin
ngjyrën e makinës tënde te parkol pityre, prandaj. Dakor, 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 merë makinën, ta kam fal. Edhe ta kam fal unë, jo se e meriton, ta kam fal unë. Faleminderit, faleminderit shumë. Shumë mirë. Me rrobat e mia të trupit nuk besoj që keni pretendim ti ndajm se janë të mia, ti nuk vesh rrobe meshkuj. Po ti fal edhe ato, po ti fal me që i kam ble me djersën time, po. Po, edhe me kartën time, s'ka problem. Mashuaj. O Zot, inshallah nuk na vjen radhat ndajm dhe perdet se u gdhi më ngjesi u gdhi. Perdet, shiko, mirë, shiko, bëjmë një kompromis. Perdet, unë i mbaj gjatë javës, ti në fund javë. Mirë? Qa është kjo, më? Perdet gjatë javës, një. Po pse mi qa u bëm perdet kalamaje? Që ti takoj unë vetëm në fund javë? Kalamaj ti takoj nënës, kështu që ajde shikoj tek nëna. Perdet ti takoj nënës atëhere. Takoj nënës? Shumë mirë, perdet. Pasaj, që do perdet ti s'ke dritare? S'kam dritare, pse mi gjithë të dritare të kësaj shpijet, ku, qa janë, që janë dritare? Po pse kush do jetoj të kjo shpijë, thuti? Unë. Sigurisht që jo, shpija është e imja. Kush do thati që shpija jo të mi? Shpija është e imja. A? Është e imja, më takon mua, shpija. Se takon të shpija? Po, shpija më takon mua. Atere, qau ka krevati, qau, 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 qau. Më takon mua krevati, krevati është i imi. Më falë, të lutëm, të lutëm. A mund të flesot të lutëm? Jo, jo, qau, i ke flike ka rritë. Të jap lavatricën. Ta mendoj njerë. Jo, jo, i ke flike tavolina. Të jap edhe leckën e lavamanit. Jo, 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 jo. Dakord, me që i kam dhëmbët me brima, në regull. Po e pranoj, mund të flesh sonte këtu. Faleminderit. Vetëm se nuk mbaj përgjegjësi për atë që mund të ndodhi, Meri. Si duash. Si duash.